Mirëmbrëma për të gjithë nderuar shikues, me Bledian Kokën, ju përcjellim edicionin qendror informativ. Dhe së bashku me Nisjetatuhën do t'ju njohim me ngjarjet më kryesore të ditës deri në orën 19. Shohim së pari titujt. Kryeministri Rama urdhëron pezullimin e përkohshëm të gjitha prokurimeve publike dhe bllokimin e fondeve me qëllim shmangjen e abuzimeve deri në krijimin e qeverisë së re. Për herë të parë pas fitores së Partisë Socialiste në zgjedhje, ambasadori amerikan Donald Lu ishte në zyrën e kryeministrit Rama, me të cilin pati një bisedë të gjatë. Takimi zhvillohet në kushtet kur Rama paralajmëron reformë në administratë dhe pak ditë para betimit të presidentit Ilir Meta. Rivalet për postin e kryetarit të Partisë Demokratike Basha Selami ka nisur takimet në bazën e partisë. Basha tha në Kavaj se ka ardhur koha të marrë përgjegjësitë e vendimarrjes, ndërsa Selami në Lezhë kërkoi të analizohen arsyet e krizës në Partinë Demokratike. Në mesin e mjekëve të rinj, shumë nga cilët synojnë Europën, ka nga ata që jo vetëm duan të kontribuojnë në vendin e tyre, por kanë zgjedhur edhe zonat e thella të veriut. Një shembull frymëzues është mjekja Jona Musabelliu, e cila la Tiranën për të punuar në Fusharës. Përmbarimi shkoi sot pranë cirkut të Tiranës për të zbatuar vendimin në favor të pronarit, por hasi në rezistencën e artistëve. Këta të fundit u ngujua në çadër për të mos lejuar heqjen e saj. Zëvendës ndihmë si sekretari amerikan i shtetit dhe Hoyt Yi ka deklaruar se vendet e Ballkanit Perëndimor nuk do të arrijnë Bashkimin Evropian as për 30 vjet. Ai tha se Shtetet e Bashkuara nuk e mbyll njërin sy ndaj politikanëve të korruptuar në këtë rajon, por për zgjedhjen e tyre përgjegjës janë qytetarët. Presidenti i Shteteve të Bashkuara tha se Amerika është e përkushtuar në ruajtjen e paqes dhe të sigurisë në Europën qendrore. Donald Trump siguroi se Shtetet e Bashkuara po punojnë për t'u përgjigjur veprimeve destabilizuese të Rusisë. Mirë, le të shohim gjithsesi zhvillimet kryesore të ditës. Qeveria ka miratuar një vendim i cili pezullon plotësisht prokurimet publike deri në një afat të pacaktuar me përjashtim të blerjeve. Vendimi i publikuar në fletoren zyrtare duket se ka për qëllim të shmang prokurimet abuzive gjatë periudhës së tranzicionit deri në formimin e qeverisë së re. Qeveria pezullon përkohësisht të gjitha prokurimet publike duke nisur që nga data 5 korrik dhe në vijim. Vendimi i firmosur nga kryeministri Edi Rama është publikuar në fletoren zyrtare. Ky vendim i qeverisë prek jo vetëm ato tendera që ishin planifikuar, por edhe ato që janë në proces, do të duhet të pezullohen. Përjashtohen nga ky rregull kontratat e nënshkruara para hyrjes në fuqi të këtij vendimi dhe prokurimet për blerjet me vlerë të vogël, si dhe nevojat urgjente. Nuk ka asnjë arsye zyrtare për bllokimin e procedurave të tenderave, por duke qenë se për afro 2 muaj do të jetë një periudhë tranzitore deri në formimin e qeverisë së re. Kryeministri Rama ka marrë masat për të mos i dhënë mundësi ministrave teknik të PD-s, por edhe atyre të LSI-s të përdorin parat publike. Në fakt, ky vendim është një zgjatim i urdhrit të mëparshëm, ku gjatë fushatës elektorale u pezulluan tenderat publik me qëllim mirë menaxhimin e fondeve buxhetore, kryesisht nga ministra teknik të propozuar nga Partia Demokratike. Por tashmë vendimarrja e fundit e Ramës përfshin edhe ministrat e LSI-s. Gjatë muajit qershor, ministrat e Partisë Socialiste kanë vijuar me procedurat normale, duke vijuar me koncesionet si në rastin e Ministrisë së Energjisë, e cila ka proceduar për 5 koncesione në fushën energjetike. Duke e konsideruar një vit të pafavorshëm hidrik si shkak i thatësirës, kryeministri Edi Rama firmosi vendimin për blerjen e energjisë elektrike nga ana e Korporatës Elektroenergjetike Shqiptare, me qëllim furnizimin pa ndërprerje për konsumatorët. Sipas vendimit të Këshillit të Ministrave të botuar në fletoren zyrtare, blerja e energjisë nga Korporata Elektroenergjetike Shqiptare do të bëhet me fondin prej 22.4 milion euro të vënë në dispozicion nga Banka Botërore. Ky fond ka qenë i parashikuar për të përdorur pikërisht në rastet e krizave të energjisë dhe mungesës hidrike. Procedurat që do të ndiqen nga kesh për blerjen e energjisë janë në përputhje me përcaktimet e marrëveshjes së huas mes Shqipërisë dhe Bankës Ndërkombëtare për rindërtim dhe zhvillim, për financimin e projektit për rimëkëmbjen e sektorit të energjisë elektrike. Kryeministri Edi Rama ka liruar nga detyra zëvendës ministrin e mbrojtjes Ilir Peçi. Vendimi është marrë pas kërkesës për dorëheqje nga ky i fundit,
News24 siguron letrën e kërkesës për dorëheqje të parevokueshme që Peqi i ka drejtuar Kryeministrit Rama dhe Ministres së Mbrojtjes Kodheli duke i falenderuar për besimin. Ndërkaq që dhe Ministria e Mbrojtjes njofton se lirimi nga detyra i Ilir Peqit si zëvendës ministër është bërë me kërkesën e tij për arsye profesionale. Bashkë me publikimin e arsyes, Ministria e Mbrojtjes e falenderon zotin Peqi për angazhimin e tij në këtë institucion dhe i uron gjithë të mirat në angazhimin e tij të ri. Peqi u emërua zëvendës ministër mbrojtje vitin e kaluar pas një përvoje 3 vjeçare si zëvendës ministër drejtësie. Më herët ai ka qenë përfaqësues ligjor në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg. Ambasadori amerikan Donald Lu ju riktheh takimeve me shefin e qeverisë shqiptare Edi Rama. Për herë të parë pas fitores së Partisë Socialiste, sot Lu shkoi tek Rama dhe burime jo zyrtare pohojnë se gjatë kafes që kanë pirë së bashku është biseduar gjatë për zhvillimet politike. Mesditën e kësaj të njëjtëje në kryeministri është parë të mbërria ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, zoti Donald Lu. Por News24 ka mësuar nga burime shumë konfidenciale brenda kryeministrisë, se në fakt ka qenë jo një takim formal, por një kafe konsumuar me kryeministrin Edi Rama. Nuk ka asnjë detaj nga takimi prej 90 minutash, por burime jo zyrtare pohojnë se zgjedhjet dhe situata politike kanë qenë në qendër të bisedës së tyre, në një kohë kur kryeministri ka paralajmëruar shkarkime nga administrata dhe pritet betimi i presidentit të ri Lajmeve. Kjo është vizita e parë e kryediplomatit amerikan në kryeministri që pas zgjedhjeve të 25 qershorit. Pas ambasadores gjermane edhe ajo franceze vlerëson me nota pozitive procesin zgjedhor në Shqipëri. Nga qyteti i Vlorës, Kristin Vasak deklaron se zgjedhjet u zhvilluan në mënyrë korrekte. Lidhur me integrimin në Bashkimin Evropian dhe 5 prioritetet kyçe, Vasak theksoi se nuk duhet të humbi qëllimi që Shqipëria i ka vendosur vetes. Siç e kanë thënë edhe bashkëruesit e OSBE-s, këto zgjedhje u zhvilluan në mënyrë korrekte. Për sa i përket opinionit tim si bashkërues e thjesht duke krahasuar me zgjedhjet e 2013-s, mund të them se janë zhvilluar edhe më mirë se atë vit. Gjithsesi, ka patur disa probleme, çështje të cilat ju i dini mirë dhe duhet të zgjidhen, që kanë qenë edhe në zgjedhjet e tjera. Rezultati i zgjedhjeve akoma nuk është shpallur. Sidoqoftë, zgjedhjet janë zhvilluar në një ambient mjaftueshëm në paqe. Shqipëria ka një proces afrimi me Bashkimin Evropian dhe një proces bashkëpunimi për këtë qëllim me të gjitha vendet e BE-s. Shqipëria është kandidate për aderimin në BE që në 2014, status që nuk e kanë të gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor. Çka do të thotë se ju keni përshkruar tashmë etapën e parë të integrimit. Janë përpjekje që duan kohën e tyre. Populli shqiptar këtë e di mirë. Gjatë intervistës për France 24, kryeministri Rama theksoi se shqiptarët janë euro-optimistë. 5 prioritetet e përcaktuara janë të rëndësishme të gjitha. Janë marrëmasa të shumashme nga qeveria, por nuk mjafton. Duhet që çdo masë që merret të zbatohet në praktik. Nuk duhet humbur qëllimi që i keni vendosur vetes. Duhet të ecet përpara. Në përgjithësi, vendosja në Shqipëri e një shteti real të së drejtës është e rëndësishme. Kur fola për masat që duhen zbatuar në realitet, për këtë e kisha fjalën. Duhet që vullneti politik të realizohet edhe në praktik. Rivalet për postin e kryetarit Partisë Demokratike, Lulzim Basha dhe Eduard Selami ka nisur takimet në bazën e partisë. Basha ka deklaruar gjatë takimit në Kavaj se ka ardhur koha që të marrë përgjegjësitë e vendimarrjes, ndërsa Selami në Lezhë kërkoi që të analizojnë arsyet e krizës në Partinë Demokratike. Basha e nis nga Kavaja fushatën e tij për të marrë sërish kreun e Partisë Demokratike. Gjatë takimit me anëtarë të partisë, Basha u ndal në një analizë të zgjedhjeve, të cilat nuk rezultuan të suksesshme për opozitën. E vetmja forcë që tregoi vendosmëri, e vetmja forcë që nuk bleu asnjë vot, që nuk ofroi parade favore për votën, që nuk përdori krimin dhe bandat, e vetmja forcë që ka moralin të vazhdojë të fitojë këtë betejë, është Partia Demokratike e Shqipërisë. I vendosur se ka ardhur koha për reflektim, Basha tha se do t'jetë ai i pari që do të nisë të marrë përgjegjësitë. Është ora për të marrë përgjegjësitë e mia për gjithë vendimarrjen. Për gjykuar bashkë me ju, a bëm gjithçka që mundëm, a qëndruam apo jo, fuqishëm në kauzat që besonim, në kauzat e drejtat shqiptarëve. Duke e cilësuar Kavajën si histori suksesi, referuar rezultatit në zgjedhjet lokale, Basha u shpreh se ky është një leksion që duhet të shërbejë si mësim dhe frymëzim për të gjithë demokratët. Aty ku demokratët u bashkuan,
si që u bashkuan të gjithë në ndërtimin e Isasakes, të gjithë, pa asnjë mungesë, pa asnjë përjashtim, pa asnjë zemërthyerje, kudo ku kjo ndodhi, bandat dhe milionat e drogës e të korrupsionit nuk bën fajde. Bashkoni demokrat kudo që t'jeni, lini me janë qefmetjet. Ka ardhur koha që shumë tjera mes demokrat t'i shikojmë në sy. Dhe gjejmë arsyet kryesore se pse ne nuk arritëm të fitojmë në pozitiv. Kjo nuk lidhet vetëm me atë që kemi bërë ne javën e fundit, muajin e fundit, vitin e fundit. Janë disa probleme të cilat ne fatkeqësisht i kemi patur dhe nuk e kemi arritur të ndërtojmë. Dhe problemi më i madh ka të bëjë me demokracinë brenda shtëpisë tonë. Për fat keq, Partia Demokratike nuk funksionon në strukturat e saj, në organizimin e saj, në përzgjedhjen e kandidatëve mbi bazën e vlerave më të mira të demokracisë dhe të konkurencës. Meritokracia nuk është fatkeqësisht themeli i karrierës së partisë. Jemi larguar nga elektorati, jemi larguar nga shtresa tonë të përsekutuar, shtresa që është kocka dhe themeli i partisë politike. Jemi larguar nga ish-pronarët, jemi larguar nga biznesi, jemi larguar nga njerëzit që konkurrojnë, jemi larguar nga njerëzit që duan qetësi, jemi larguar nga njerëzit që duan një shkollim më të mirë këtu. Sepse fatkeqësisht e kemi mbyllur partinë politike. Këtë unë, si kryetari i partisë, do ta rikthej. Instituti i Studimeve Politike ka monitoruar parlamentin në 5 muajt e fundit. Gjetjet e konstatuara tregojnë që nga deputet që kanë 28 vite në parlament, deputet me konflikt interesi e deri tek marrja e mandatit nga Veriu në Jug, por që jetojnë në Tiranë. Puna e çdo deputeti nga janari në maj ka kaluar në lupën e Institutit të Studimeve Politike. Drejtuesi Afrim Kresniqi tregon se në këtë legjislaturë kanë lënë mandatin 42 deputet, duke trazuar ujërat në parlament, por edhe pse këto mandate mund të jenë marrë në Kukës apo Vlorë, zorse i gjen deputetët në zonat e tyre. Kështu në Tiranë janë zgjedhur 34 deputet, por jetojnë plot 92 të tillë, ndërkohë që Kuksi ka nxjerrë 3 deputet, e asnjëri prej tyre nuk jeton atje. Gjetjet bëhen edhe më interesante, kur flitet për numrin e mandateve maksimale që mund të ketë pasur një deputet. Dhe shiko ke njëtin figurë, 2 figura, 3 figura, 27 vjet, në të mirë të keqen, paqen, konflikt, luftë dhe në integrim dhe izolim, në bojkotë dhe progres e tjerë, është një tregues që e lidha në Shqipëri ndryshon shumë lehtë dhe nuk ndryshon drejtim në dorë. Listën e kryeson Gramos Zruçi dhe Sali Berisha, përkatësisht me 8 mandate dhe 29 vite në parlament, që nga i komuniste deri në këtë pluralist, por më kritik duket Kresniqi kur tregon për raste konkrete të deputetëve me konflikt interesi. Kemi pas raste konfliktit interesi. Ne kemi përdorur aty një rast konkret. Një individ, një deputet shumë aktiv, i cili voton seancë për shkarkimin e një institucioni dhe ky njeri mas 2 javësh i zë vendin atij që shkarkoi. Kjo nuk ka sens, minimalisht nuk duhet marrësh pjesë në debat. Ose kemi rastin e të paktën 7 deputetëve, të cilët janë pronarë në fushat caktuara dhe janë aktiv në mbledhjen e komisionit ku diskutohet për biznesin e tyre, për taksat. Pasi miratojnë ata amendime, gjëra që lidhen me biznesin e tyre, nuk flasin më, s'ndihen më. Në përfundim, SB kërkon që kuvendi të rrisë cilësinë e produktit. Transparenca është detyrim dhe jo privilegj sipas tij. Nga ana e saj, drejtuesja e Komisionit të Ligjeve Vasilika Hysi premtoi se nga shtatori puna e parlamentit do të përmirësohet dhe për këtë tha ajo, janë ngritur edhe grupet e punës me udhëzim të kryeministrit për të raportuar mbi çdo veprimtari të kuvendit. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit Hoyt Brian ka deklaruar se vendet e Ballkanit Perëndimor nuk do të arrijnë Bashkimin Evropian as për 30 vjet. Ai thotë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e mbështesin rajonin dhe nuk e mbyllin njërin sy ndaj politikanëve të korruptuar, por për zgjedhjen e tyre përgjegjës janë qytetarët. Zëvendës ndihmësi I sekretarit amerikan të shtetit Hoyt Brian bëri një deklaratë të papritur kur tha se vendet e Ballkanit Perëndimor nuk do të arrijnë mesataren ekonomike të Bashkimit Evropian as për 30 vjet. Prioritet numër 1 duhet të jetë përparimi ekonomik. Shumica e vendeve të rajonit kanë rritje vjetore prej 3 ose 4%, por edhe me këtë rritje ose edhe me 6%, nuk do të arrijnë mesataren e BE-s në 3 dekadat e ardhshme. Tha ai për gazetën javore të Beogradit, NIN. Ai tha se SBA-ja nuk e mbyll njërin sy ndaj politikanëve të korruptuar në Ballkan, por shtoi se për zgjedhjen e tyre përgjegjës janë qytetarët. Ji tha se një prej faktorëve më të rëndësishëm në Ballkan është bashkëpunimi mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, sepse kudo që është vepruar së bashku,
ka pasur përparim. Përpiqemi që bashkë me partnerët tanë të arrijmë qëllimet e përbashkëta, tha ai. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dëshmuar se dëshirojnë që vendet e Ballkanit të bëhen më të qëndrueshme, më të zhvilluara dhe më të sigurta. Në ditën e 14 protestës para prokurorisë së Tiranës, 6 familjet që kanë konflikt me një ndërtues pallatesh janë përplasur edhe me policinë bashkiake, e cila ka shkuar për të larguar nga trotuari një tent improvizuar si stre. Një prej banorëve ka bllokuar rrugën duke ushtrirë në shenjë indinjate për mos reagimin e organit akuzës. Detajet na i sjell kronika në vim. Prej 14 ditësh janë ngujuar para prokurorisë së Tiranës dhe nuk largohen që andej derisa organi akuzës të marrë në shqyrtim çështjen e tyre, që i ka vënë në konflikt deri fizik me një subjekt ndërtues. Në total janë 23 antar të 6 familjeve që pretendojnë pronësinë mbi një truall të zënë nga një pallat në ndërtim, pranë mbikalimit tek fabrika e miellit në hyrje të Tiranës, që prej 23 qershorit të këtij viti kanë zgjedhur të protestojnë si ditën dhe natën, bashkë me fëmijët, duke qëndruar pa lëvizur në disa tenda të improvizuara në trotuarin para prokurorisë, deri në mëngjesin e sotëm, kur ka ndërhyrë forcërisht policia bashkiake. Si mos që do ta marrë fëmijën, më ne po flëm gjumë. Është e drejta jonë më të protestojmë, kjo është qesharake që bëni ju. Aksioni i policisë bashkiake Tiranë ka ndodhur gjatë natës, me sekuestrimin e tendës si dhe disa batanijeve që shërbenin për të fjetur, me argumentin se objekti ka qenë pa leje dhe se është bllokuar padrejtësisht trotuari. Zotëri dhe njëherë po të them. Nuk është për të bllokuar trotuarin. Ndërhyrja e policisë ka sjellë përplasjen me banorët, ndërsa një grua me këmbë të fashuar është trirë në rrugë në shenjë demonstrative dhe më pas është transportuar në spital me ambulancë. Ambulanca Siç tregojnë dhe pamjet e filmuara nga vetë banorët, këta të fundit kanë refuzuar të lënë protestën derisa të shprehet organi akuzës. Neve këtu do qëndrojmë dhe jemi të betuar që derisa të marrim ne një përgjigje, që ju s'keni të drejtë ose negative. Konflikti tek Unaza e Re mes 6 familjeve dhe një subjekti ndërtues nis në vitin 2013. Deri atëherë banorët kishin të lidhur një kontratë me ndërtuesin, ku në këmbim të pronës truall afër 3300 metra, të marrë përmes ligjit 7501, do të përfitonin hapësira banimi në pallatin e përfunduar, në bazë të një marrëveshje të lidhur me ndërtuesin para noterit. Por sipas banorëve, marrëveshja u shkel në mënyrë të njëanshme nga subjekti, në momentin kur ky i fundit mori lejen e ndërtimit nga bashkia, dhe që prej atij momenti deri më sot konflikte deri fizike me pronarin e subjektit, si dhe punonjës të kompanisë që ai drejton, kanë qenë të përditshme. Nuk e dim çfarë po bëjnë dhe pse e mbajnë çështjen akoma aty, ta çojnë çështjen në gjykatë. Madje banorët akuzojnë se janë deri kërcënuar me jetë që të largohen nga kati i parë i pallatit në ndërtim, ku janë strehuar provizorisht, i cili ndodhet pranë mbikalimit tek Unaza e Re. Jemi të kërcënuar, jemi të friksuar. Nga kush jeni të kërcënuar? Na njerëzit që janë të lidhur me investitorin, që ka bërë ndërtimin atje mbi pronën tonë dhe na ka falsifikuar dokumentat. Zonja prokurore na thotë që ajo është një lapsus, si mund të jetë lapsus kur i vjedh pronën një qytetari. Nga prokuroria e Tiranës si dhe vetë subjekti ndërtues nuk ka një reagim zyrtar për pretendimet e banorëve, që thonë se i kanë adresuar institucionit akuzës me 10 kallëzime penale. Vazhdon përballja e artistëve të cirkut kombëtar me përfaqësues të zyrës së përmbarimit pas vendimit të gjykatës së apelit për të çmontuar çadrën e cirkut dhe për t'i kthyer pronën pronarit. Përmbarimi kërkoi të ekzekutonte vendimin këtë të njëjtë, por u pengua nga artistët. As këtë të njëjtë përmbaruesit nuk e ekzekutuan dot vendimin e formës së prerë të gjykatës së apelit për të çmontuar çadrën e cirkut të Tiranës, e cila ndodhet në hapësirën prej 409 metra katror, pronë e dikujt. Artistët nuk i kanë lejuar specialistët e zyrës së përmbarimit të hyjnë në institucion, e këta të fundit janë detyruar të hapin derën me forcë. Vendimi im gjyqësor është kthimi i truallit prej 409 metër katror. Nga ana e zyrës përmbarimore janë fituar të 3 shkallët e gjyqësorit. Unë kam marrë inxhinierat që janë apostafat që mund të interpretojnë këtë. Nuk prisë litarët ashtu. Në një përballje me përmbaruesit, artistët e cirkut kombëtar refuzojnë të largohen pa ju siguruar një tjetër hapësirë, ku ata të vazhdojnë aktivitetin artistik. Është hapur dera me dhunë, për cilin përbën çështje penale,
sepse ky është institucion kombëtar, I cili ky institucion hapet të mbyllë vetëm me urdhër të Ministrit të Kulturës Kombëtare dhe Kryeministrit Edi Rama. Ky vendim do zbatohet kur artistët edhe punonjësit sikur t'i jepet një godinë tjetër. Është një histori, është një pasuri kombëtare. Pra pse të luhet në këtë formë? Patjetër që qeveria do ndërhyte me kohë. Teksa artistët qëndrojnë të ngujuar në çadër për të bindur zyrën e përmbarimit të shtyjnë ekzekutimin e vendimit, sikundër u ishte premtuar. Nga Ministria e Kulturës nuk ka ende një qëndrim për pretendimet e tyre. E vetmja gjurmë me kësaj ministrie është një njoftim në hyrje të cirkut kombëtar, ku shkruhet se sezoni artistik rifillon në shtator. Por ku do të performojnë artistët në shtator? Prokuroria mori sot në pyetje të pandehurin Denis Shtraza e akuzuar për rrëmbimin dhe vrasjen e Gazmend Çollakut. Shtraza tha para trupit gjykues se me Çollakun ishin njohur në burg, ndërsa u shpreh se ditën e vrasjes ndodhej në një lokal në Tiranë dhe se ngjarjen e kishte mësuar nga televizori. Denis Shtraza, 33 vjeçari I arrestuar për rrëmbimin dhe vrasjen e biznesmenit Gazmend Çollaku, ka mohuar implikimin e tij në këtë ngjarje. Në seancën gjyqësore të zhvilluar në gjykatën e krimeve të rënda, Shtraza ka pohuar se me biznesmenin Çollaku janë njohur në burg. Në vitin 2008, ai tha se kishte patur marrëdhënie të mira me të dhe nuk kam patur asnjëherë përplasje. Si shembull, përmendi plagosjen e tij në vitin 2013, për të cilën tha se në asnjë moment nuk e ka akuzuar Gazmend Çollakun. 33 vjeçari ka rrëfyer se ditën e vrasjes së Gazmend Çollakut ndodhej në një prej lokaleve të kryeqytetit, pranë zonës së 21 dhjetorit, nën shoqërinë e një vajze të quajtur Marcela. Edhe pse u pyet nga prokurori për mbiemrin e saj, ai nuk e identifikoi pasi I druhej fatit të vajzës në të ardhmen. Në po të njëjtin lokal, Shtraza tha se kishte takuar më pas edhe ish oficerin e policisë Ervin Dalipaj, të cilit pas pak orësh I kërkoi ta shoqëronte drejt Durrësit, ndërsa shprehur se për vrasjen e Çollakut ishte informuar nga televizori. Ndërkohë, në lidhje me telefonët celular të gjetur në makinë, 33 vjeçari është shprehur se nuk ka dieni për to, pasi vetë ai nuk mban telefon. Sa I përket Ervin Dalipaj, I akuzuar si bashkëpunëtor në vrasje, Shtraza tha se me të është njohur kohë më parë në Durrës, në plazhin e tij privat. Edhe Ervin Dalipaj akuzohej dhe po gjykohej në mungesë për akuzën e rrëmbimit dhe vrasjes së Gazmend Çollakut, çështje e cila u pushua pas ekzekutimit të tij. I shefi I sektorit të antikrimit ekonomik në Policinë e Tiranës u ekzekutua më 25 prill të këtij viti, kur sapo kishte dalë nga një servis automjetesh në Suk të Durrësit, bashkë me mikun e tij Eugene Dautaj. Gazmend Çollaku u rrëmbye në Durrës në janar të vitit të kaluar dhe më pas u gjeti vrarë me plumb në kokë dhe I lidhur këmbë e duar në rrugën dytësore të fshatit Murqin në Fushkruj. Për këtë krim u arrestua 33 vjeçari Denis Shtraza, I cili dyshohet se në bashkëpunim me ish oficerin Dalipaj rrëmbye në më pas vran Gazmend Çollakun. Policia e Tiranës ka vënë në pranga djalin e Vebi Alimuçës, ish administratorin e firmës piramidale Vefa. Artan Alimuçaj është arrestuar nga forcat operacionale pasi rezultoni dënuar me 4 vite burg për pastrim të produkteve të veprës penale. 41 vjeçari është dënuar që në nëntor të vitit 2015 pasi rezultoi se kishte fshehur shumën prej $647.000 në një llogari bankare në Hungari. Për të njëjtat akuzë edhe ish bosi I Vefas Vebi Alimuça është dënuar me 5 vite 6 muaj burgim. Ky I fundit rezulton se ka patur një llogari bankare me $328.000, të cilat dyshohen se kanë prejardhje nga aktiviteti I palishëm, mashtrim në vitin 1997, kohë kur skema u rrëzua në krizën piramidale. Gjykata e krimeve të rënda la të lirë 19 vjeçare Nelda Tanushi, e cila akuzohet se tentoi të vriste vjehrën duke e helmuar. Në një seancë me dyert të mbyllura, gjykata caktoi masën e sigurisë arrest shtëpie për të rënë duke urdhëruar lirimin e menjëhershëm të saj. Prokuroria është pajtuar me këtë masë, kjo bazuar edhe në gjendjen emocionale të Tanushit edhe kushteve të rënda psikologjike të saj. Mësohet se 19 vjeçaria ka pranuar se ka hedhur ilaç infektesh
në gotën e Kostit, që i dha vjerës saj, por ka mohuar se donte ta vriste. Ajo ka ngritur akuzën ndaj vjehrit saj në sallën e gjyqit, duke fajsuar atë për ngacmim seksual. 19-vjeçaria Elda Tanushi u arrestua pak ditë më parë nga policia e Durrësit pasi tentoi të elmonte me një sasi helmi në kos vjerën e saj, e cila fatmirësisht arriti të shpëtonte pa probleme serioze. Një 27-vjeçar punëtor një firme ndërtimi humbi jetën gjatë mëngjesit të sotëm në Fushë Krujë. 27-vjeçari Altin Çitozi nga Kruja ishte duke punuar për ndërtimin e një pallati, ndërsa u godit aksidentalisht nga një palet me tulla, e cila i ka rënë sipër nga një lartësi e konsiderueshme. Goditja ka qenë fatale për të riun, i cili ka humbur menjëherë jetën pa mundur të jepet ndihma e parë. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e aksidentit, që dyshohet të ketë ardhur si pasojë e mungesës së kushteve të sigurimit teknik në punë. 27 vjeçari ishte babai i një fëmije. Një 64 vjeçar ka humbur jetën gjatë një ndërhyrje kirurgjikale në Spitalin Rajonal të Beratit. Ngjarja shënuar këtë të mërkur. 64 vjeçari Ymer Gishti nga Lushnja është futur në sallën e operacionit një ditë më parë, por në mes të ndërhyrjes kirurgjikale e ka ndruar jetë në rrethana ende të paqarta. Burimet zyrtare bëjnë me dije se pritet autopsia për të përcaktuar shkaqet e vdekjes. Deri tani nuk ka asnjë denoncim nga familjarët lidhur me këtë rast. Në mesin e të rinjve të diplomuar për mjekësi, shumë nga të cilët synojnë Europën për të ushtruar profesionin, ka edhe nga ata që jo vetëm duan të kontribuojnë në vendin e tyre, por kanë zgjedhur të punojnë në zonat e thella të veriut. Një shembull i tillë frymëzues është mjekja Jona Musabelliu, e cila la Tiranën ku është lindur e rritur për të punuar në fusharzin e largët. Teksa studentët e diplomuar të mjekësisë por endin drejt Europës ku ka kushte dhe paga më të mira, ka dhe nga ata të cilët zgjedhin që profesionin human të mjekut, jo vetëm që nisin në vendin e tyre, por dhe që pranojnë të shkojnë deri në zonat e thella të Shqipërisë. Doktoresh Jona Musabelliu është ndër ata që ka lënë Tiranën dhe ka thënë po ofertës së Ministrisë së Shëndetësisë për të punuar në një qytet të largët siç është Fusharzi. Unë ndjeva mirë në kuptimin që erdha këtu në qendrën shëndetësore, ku ka shumë raste, ka shumë të sëmurë, ka shumë nevojë mbi të gjitha. Kështu që për momentin ndjehem mirë dhe nuk bëhem as pak pishman për zgjedhjen që kam bërë. Doktoresh Jona, teksa ka hedhur këtë hap që në jo pak raste ka çuditur dhe kolegët e saj, shumica prej të cilëve kanë aplikuar të punojnë në Gjermani, nuk nguron të përcjell dhe një apel për të gjithë mjekët e rinj të Shqipërisë. Europa t'i jep kushte më të mira për të marrë dhe një arsim më të mirë. Por për sa i përket punës dhe praktikës, do ja sugjeroja të gjithë kolegëve të mi që ky vend si Shqipëria, sidomos qytetet e largëta, kanë shumë nevojë për mjekët dhe gjëja më e mirë që mund të bëni është të bëni diçka të re në jetën tuaj, siç është ti një hap, shkoni në një qytet, filloni punën si mjek, dhe aty do ta provoni që është me vërtet një gjë shumë e mirë, mbi gjitha një gjë humane. Teksa rrethohet nga dashuria e pacientëve të saj, flet për një mbikëpritje të veçantë nga malësorët e asajane. Pa ta të frikën që po shkoj në një qytet të veriut, në një qytet larg nga shtëpia, por jo, absolutisht më kam pritur shumë mirë. Ndihem jashtëzakonisht shumë mirë, do të thënë edhe si njeri, edhe si doktoresh, shumë mirë. Vendimi Jona Musabelliut të ngjan me historitë e bluzave të bardha para viteve 90, ku mbi përfitimet dhe komoditetin që kërkohet sot, mjekësia ishte një mision që fatmirësisht vazhdon të ruhet dhe tani, nga mjek si doktoresha e re e qytetit të Fusharzit. Arritjet e fëmijëve, prindrit ende nuk i kanë në duar të dokumentuara për shkak të mungesës së dëftesave tenderit të cilave është pezulluar. Ministria e Arsimit pohon këtë problematike, e cila jo vetëm vonon dëftesat e nxënësve, por prek edhe pushimet e mësuesve. Ndërkaq ngërçi pagave duke i tejkaluar për administratën e Ministrisë së Arsimit, ndërsa vetëm kabineti i ministres ka mbetur pa u paguar dhe për këtë situatë do të ndërhyjë gjykata. Ngërçi institucional në Ministrinë e Arsimit reflektohet edhe në dëftesat e nxënësve. Ministria e Arsimit pranon se është pezulluar tenderimi i dëftesave për arsimin parauniversitar më 19 maj 2017. Tenderi i shpallur në 2 lote me vlerë 11.5 milion lekë në 7 prill përmban edhe prodhimin e regjistrave, revistën mësuesi dhe pullën me hologram që do të shërbejë për pajisin e librave që do të shpërndahen nxënësve për vitin e ri shkollor.
Arsyet e pezullimit mund të jenë objektive apo subjektive për drejtuesit e këtij institucioni, por ata konfirmojnë se në shkolla nuk ka dëftesa dhe po interesohen për zgjedhjen e kësaj situate. Është pezulluar tenderi sipas njohurit numër 276 datë 19/5/2017, mund të ketë shkelje të rregullave dhe për këtë arsye, gjatë tenderimit për këtë arsye kanë marrë në konsiderat vretit që mund të kenë pasur operatorët e ndryshëm që kanë hyrë në konkurim për këtë tender. Data e prokurimit të mendosh që procesi do të zvariti. Ministri i Arsimit ka kërkuar që të dihet se kush është praktika, në mënyrë që t'i japi, pra është akoma në pritje të dokumentacionit për të mbledhur aktorët dhe faktorët që e kanë në dorë këtë mundësi për të zhbllokuar ky proces, sepse nuk ka kuptim. Bllokimi që u bë rreth 147 punonjësve të Ministrisë së Arsimit për pagat ka marrë një tjetër trajt. Administrata civile nga sot ka në kontot e tyre bankare pagën mujore, ndërsa kabineti i ministres nuk është paguar ende. Punonjësit i kanë marrë, të gjithë administratës civile kanë kaluar pagat, nuk e di se çfarë artificie ligjore është gjendur, ndërkohë që për kabinetin e ministres, me përjashtim të ministres, nuk ka paga. Nga kjo preket drejtoresha e kabinetit dhe 4 këshilltarët e ministres Arsimit, që me sa duket janë konsideruar si njerëz të pa, njerëz që nuk meritojnë të marrin pagë edhe pse punojnë. Pra jemi në kushtet e diskriminimit të plot. Në rast se nuk reflektohet brenda një kohe të shkurtër, sepse ka ende kohë për ta rregulluar dhe vetëm që e rregullon është gjykata. Problemet brenda kësaj ministrie për disa javësh po reflektohen edhe në administrimin e disa prej proceseve të rëndësishme, të cilat kanë ndikim të drejtë për drejtë në të ardhmen e fëmijëve të shqiptarëve. Në një lidhje të drejtë për drejtë me pallatin e brigadave, në fakt janë ambientet jashtë nga ku pritet të organizohet edhe festa e 241 vjetorit të pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Në këtë momente ne kemi të lidhur dhe të stacionuar afër pallatit të brigadave, pikërisht kolegen tonë Marcela Karapanço për të marrë të rjet më të fundit rreth mënyrës se si do të shënohet kjo ditë nga ambasada amerikane dhe të pranishmit që do t'jene aty. Marcela, përshëndetje. Përshëndetje, Marcela. Të përshëndes Bledi, të përshëndes Nisida. Në fakt, është një organizim që vjen nga ambasada amerikane për festën e 241 vjetorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dita e pavarësisë Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një organizim i cili në fakt i ka dërguar ftesë personaliteteve më të larta të shtetit, deputetëve, duke nisur edhe me kryetarin e kuvendit, presidentin e ardhshëm, me kryeministrin, me kryetarin e opozitës, deputetët, por edhe personalitetet të tjera të njohura, të jetë artistike, të letrave dhe të gjithë fushave të tjera në vend. Pra kanë pasur një ftesë, një gamë të gjerë të ftuarit, të cilët do të jenë të pranishëm sot në këtë ceremoni që mbahet pikërisht pas shpinës time në pallatin e brigadave. Duke sjellë pak a shumë atmosferën e momentit, ende nuk kanë ardhur shumë prej personave që unë përmenda pak më sipër, shumë deputet janë brenda në fakt, por edhe ambasador të vendeve të ndryshme të akredituar në Tiranë, të cilët janë brenda. Ende nuk kanë parë zotin Rama të mbërjes, zotin Meta, zotin Basha, janë figurat të cilët kanë pasur një ftesë, por që ende nuk i kanë parë të hynë në ambientet e brendshme të pallatit të brigadave në këtë ceremoni ku kujtohet pikërisht 241 vjetori i shpalljes së pavarësisë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe për të bërë thjesht një historik të shkurtër, daton që prej 1776-ës, viti kur 13 kolonitë e para në atë kohë në luftë me Mbretërinë e Bashkuar kërkuan pavarësinë, më pas në 2 korrik të atij viti u shpall edhe karta e pavarësisë për të amenduar më pas në 4 korrik për të mbërritur rreth 2 shekuj e gjysmë më pas për të festuar pikërisht ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Marcela, faleminderit për informacionin që përcolle, ndërkohë që do të mbrin besoj edhe personalitetet që përmende nga qasti në qast, teksa në orën 19:30 ishte parashikuar që të niste festa. Po, është parashikuar, ndërkohë që brenda do të jetë edhe një koncert festiv, koncert në park e kanë quajtur përfaqësuesit e ambasadës amerikane dhe në të do të ketë edhe 2 prej zërave të njohur të muzikës shqiptare, do të jetë Alban Skënderaj dhe Marcela Çibukaj, të cilët do të jenë në performancat e tyre për këtë aktivitet, pra koncert në park, por gjithashtu edhe me praninë e grupeve amerikane të cilët do performojnë përgjatë pasdites së sotme, aktiviteti i cili pritet mbyllet rreth orës 21. Marcela, ne falenderojmë për raportimin. Faleminderit. Faleminderit juve.
Mirë, do të vjen të shohim të tjera zhvillime informative. Ndërprerjet e shpeshta të energjisë elektrike gjatë kësaj jave në kryeqytet janë shkaktuar nga firmat private që kryejnë investime publike. Për gjitha shkeljet, OSHE e njofton se janë bërë kallëzime penale në organet e drejtësisë, por në disa raste sipas saj prokuroria i ka pushuar çështjen. Kufizimet e energjisë në Tiranë dhe zonat përreth saj gjatë kësaj jave nuk janë pasojë e migarkesës së rrjetit apo thatësirës. Operatori i shpërndarjes ngarkon me përgjegjësi për ndërprerjen e paparalajmëruar të energjisë kompanitë private që kryejnë investime publike. Sipas drejtorit të OSHE-s për Tiranën, Klevis Jahaj, janë kryesisht kompanitë e ujësjelljes kanalizimeve, ato që kanë shkaktuar dëme në traset e kabujve të furnizimit me energji. Nënt të tilla gjatë kësaj jave, të shtrira në zona të ndryshme, duke përmendur atë në zonën e Kamsës dhe të Paskuqanit, po ashtu edhe në Alidem, edhe sot dhe ditën e djeshme kemi pasur po ashtu një defekt për shkak të punimeve që po kryen nga ujësjellësi nëpërmjet firmave të tyre kontraktore në rrugën e Kavajës. Pavarësisht se OSHE në bashkëpunim me Bashkinë e Tiranës dhe ndërmarrjen e ujësjelljes kanalizimeve kanë ngritur një grup pune për akordimin e procedurave, sipas drejtorit Jahaj, sërish ka pasur raste që kompanitë nuk kanë njoftuar për nisjen e punimeve. Ka raste që këto nuk kemi njoftime të këtyre punimeve që kryen, jo vetëm për shkak të investimeve, por edhe defekteve që mund të ketë edhe vetë ujësjellësi në lidhje me këto. Për të gjitha shkeljet ligjore nga ana e këtyre kompanive që kanë shkaktuar dëme tek konsumatorët, OSHE thotë se ka bërë kallëzime penale në organet e drejtësisë, si dhe shoqërimin e përfaqësuesve të firmave. Në të shumtën e rasteve është për të ardhur keq, po prokuroria e ka pushuar çështjen e këtyre kallëzimeve që kemi bërë, duke mos e parë të arsyeshme vlerën e dëmit të shkaktuar nga këto firma. Gjithsesi, operatori i shpërndarjes së energjisë njofton se po merren masa konkrete për dëmshpërblimin e qytetarëve që janë dëmtuar nga ndërprerjet pa paralajmërim të energjisë, duke bashkëpunuar me kompanitë e sigurimit. Bashkia e Tiranës ka nisur rikonstruksionin e linjës së ujësjellësit në bulevardin Bajram Curri që përfshin zonën e ish-bllokut dhe Tiranës së Re. Teksa inspektoi punimet, kryebashkiaku Velia i tha se situata e furnizimit me ujë në Tiranë është përmirësuar, por bashkia do të vijojë aksionin kundër abuzuesve dhe vjedhja e ujit do të cilësohet krim, një lloj si vjedhja e energjisë. Rreth 120.000 banor të zonës së ish-bllokut dhe Tiranës së Re do mund të furnizohen në mënyrë të rregullt me ujë të pishëm, paralelisht me masat e marra për ndërprerjen e lidhjeve të palishme dhe shmangjen e abuzimeve. Bashkia e Tiranës po punon për përmirësimin e rrjetit të furnizimit me ujë të pishëm, një prej të cilëve është rikonstruksioni i linjës kryesore në bulevardin Bajram Curri. Kemi një mundësi që për 120.000 banorët e Tiranës së Re të rritet furnizimi me ujë të pishëm, sidomos katet e larta. Katet e larta të pallateve që janë ndërtuar në 20 vitet e fundit kanë pasur dhe problematikën më të madhe. Shumë prej pallateve detyrohen që të përdorin elektropompa dhe që të kenë mjete alternative të tërheqjes ujit. Kryebashkiaku Erion Velia gjeti sërish rastin të bëjë të ditur se do vijojë aksioni për goditjen e abuzimeve me ujin, duke prerë të gjitha lidhjet e palishme. Situata më problematike është në periferi të Tiranës dhe fal këtyre aksioneve është përmirësuar situata e furnizimit me ujë të banorëve. Vjedhja e ujit është krim, është vjedhja një malli publik, i cili gjithashtu dënohet si vjedhja e energjisë, ndaj jam i vendosur të shkoj këtij operacioni deri në fund, pavarësisht përmirësimit të situatës. Ndërkaq në zonat problematike, furnizimi me ujë i banorëve po kryhet përmes boteve, ndërsa është rritur numri qytetarëve që janë drejtuar ujësjelljes kanalizimeve për të lidhur kontratat e lishme me këtë institucion. Ne jemi momentalisht në një aksion i cili po zhvillohet në çdo cep Tiranës, por kryesisht jashtë territorit të Bashkisë Tiranë, duke filluar nga Babruja, nga Paskuqani, edhe vetë Kamza, përfshirë disa zona të Laknasit edhe të Bërxullit. Sot nuk e kemi kaluar krizën, por gjendja është shumë e mirë. Ne kemi më shumë ujë në depo, fal qindra prerjeve që ne presim çdo ditë. Është e vetmja mënyrë se si ne sigurohemi që 93% e qytetit Tiranës, e qytetarëve që e paguajnë faturën e ujit, që i tregojnë të kujdesshëm me ujit, që e respektojnë këtë mall, pavarësisht se sa i lirë është ai në qytetin tonë, të mos dëmtohen nga 1/7%. Për bulevardin Bajram Curri, tubacioni i linjës ekzistuese të ujit ishte ndërtuar që në vitin 1964 dhe nuk i përgjigjej zgjerimit të kësaj zone. Me financim të buxhetit të shtetit, nisim punën për hartimin e planeve të përgjithshme vendore 4 bashki. Ministria e Zhvillimit Urban nuk ka kërkuar krerëve të bashkive të kenë këtë proces prioritet për këtë vit. Bashkit Puk, Mirdit, Gramsh dhe Belsh janë mbështetur nga qeveria për hartimin dhe miratimin e planeve të përgjithshme vendore.
duke e çuar në 44 nga 61 numrin e bashkive që do të kenë planet e tyre vendore brenda këtij viti. Ministria e Zhvillimit Urban Eglantina Gjermeni u kërkoi kryebashkiakëve të pranishëm që procesin e hartimit të planeve vendor ta kenë prioritetin më të rëndësishëm të punës këtë vit, pasi siç tha ministria, jo të gjithë krerët e bashkive kanë qenë të angazhuar më parë në këtë proces. Do t'i kërkoja kryetarëve të bashkive në mënyrë të veçantë angazhim maksimal. Stafet e drejtorive të urbanistikës dhe jo vetëm ta shikojnë hartimin e planit të përgjithshëm vendor si gjë strategjike, afatgjatë dhe shumë të rëndësishme. Dhe them që gjithë vëmendja juaj duhet përqendruar këtu si prioriteti këtij viti. Angazhimi juaj, ju lutem, të jetë që tani dhe në proces, jo vetëm në fund para miratimit, se kemi pasur dhe përvoja jo shumë të mira, dhe pastaj nuk ju ndihmojmë dot që procesi të përmbyllet me sukses. Është historik i gjithë procesi, ndodh për herë të parë. Duam që ta përmbyllim brenda vitit 2018 të gjithë procesin e hartimit të planeve të përgjithshme vendore. Gjermeni njoftoi se do të nisi puna për hartimin e planeve vendore për bashkitë Përmet, Kolonjë dhe Këlqyr, pasi të ketë përfunduar procedura e prokurimit. 300 forca policie angazhuar për mbarvajtjen e sigurisë gjatë sezonit turistik në qytetin e Vlorës. Forcat shtesë do të jenë përgjatë periudhës korrik-gusht. Gjithashtu në shërbim do të jenë edhe posta policie nga Vlora deri në Sarand, ndërsa qytetarëve dhe pushuesve do t'ju shpërndahen flet palose gjatë kësaj periudhe për të njohur me shërbimet e policisë dhe numrat e vënë në dispozicion falas. Problematike në Vlorë mbetet fluksi në qarkullim, ndërsa janë parashikuar shtimi forcave policore në akset me fluks më të lartë siç janë zona e radhimës, por jo vetëm. Forcat e policisë për gjatë sezonit do të jenë të shtuara në gjithë qarkun e Vlorës për të evituar sadopak problematikat. Vatra të tjera zjarri janë shfaqur në zonat të ndryshme të vendit. 2 raste të reja janë evidentuar pas ditën e kësaj të njëjte. E para në zonën e Belshit, ku zjarri i rënë në disa shkure ka rrezikuar më pas djegjen e disa banesave dhe shtëpisë së kulturës. Për shkak se në bashkinë e Belshit nuk ka stacion të shërbimit zjarfikës, është kërkuar ndihma e zjarfikësve të Elbasanit. Për të evituar përhapjen e flakëve, kanë ndërhyrë 2 eskavatorë të një firme që punon për ndërtimin e rrugës Sërik Belsh, që kanë hedhur dhera në sipërfaqen në flak duke lokalizuar zjarrin. Ndërkohë zjarri ka përfshirë një sipërfaqe me 5 hektar pyll në fshatin Radesh të Skraparit. Për shkak të se mjetet zjarfikse nuk arrin të ndërhyjnë si pasojë e terrenit të vështirë, është ndërhyrë me mjete rrethanore. Situata drejt normalizimit.